Deve cuocere, ritirare il salame, per sciopparlo, per la mia mente, piccola idea, pure da poi presenti i vitri, quindi se la più di fuscia si sporti, da fuori, più di futbolisti di guardare. Disa fjallën e forumit rinar të qanin forin, forumit rinar forina u themëllohë në pitim 2005 nga të rinjë të qanin forin, ki forum funksionar të rinjë në pitim 2007, pas një periude ka të veçare, ki forum u reaktivizua, forumit rinar i qanin forin është organizat rinare, jë qeveritare, apartijake dhe jë profitabile. Misioni i forumit është brojtja e të rinjë me nga devijime, si dhe ngritja dhe aftësimi i tire. Vizioni i forumit është forumi rinar të jetë udhëheqës në fushën e veprimtarisë rinare, shembull i gjithë bashëm, shpirtëror, material, kulturor dhe moral të qeverisë. Vlera e forumit përbiqëmëria, uniteti, toleranca, mirëkuptimi dhe bashkëpunimi i rinisë. Sinimi është partneriteti dhe jo rivaliteti, largimi nga divergjenca e dëmshme, mbrojtja e trashëgimisë kulturore, maturia dhe gradualiteti në veprim. Organizata ka qëllim humanitar dhe pavice për çdo kënd me nevojë. Ideja për ndërtimin e tribinës së stadiumit ishte fakt i pamohueshëm e aspiratës së të rinjve të fshatit, që në një të arme të afrë, shohim që klubi futbolisti Vardari të përparoj drejt pjedestalit të futbolit në vend, duke u avancuar në ligën e ditë futbolistike, po pse edhe një në ligën e parë, me MGJ në arena më të larta europiane, ku për shkak të rregullores së FFM-s apo Federatës për Futboll të Maqedonisë, rekomandohet që fusha e sportit të ketë dimensione adekuate, 60-100 metra minimum, që të plësoj klubi të luaj në një ligë më të larë. Kjo është gjendja reale e mjerueshme, thojza, e stadiumit të klubit futbolistik Vardari. Kjo pamja e re e impozuar dhe modeluar me program grafik Artigat, cilën e kemi bërë në si forum. Dimensionet i tribinës si në rrëth 110 me 6,7 m, përkatësisht gjërësia e tribinës si në 6,7 m, si dhe gjërësia është 110 m. Kjo është një detalë të nëftohar për tribinës në stadiumin, ku më konkretisht këtu është paracitur rrethoja të cilët të përmë si mbrojtje e fushës dhe më konkretisht sportisve dhe tifozve. Kjo është e pjesa ku do të bëjt nërvizja në për tribin, e cila është gjërë 10 metre, të janë shkallët apo ulset më konkretisht të tribinës, ku ka prafërsisht të rrëtë të shkallë, dhe kje është unë i mbrojtës. Muri me dimensione 20 cm i gjërë dhe 30 cm i gritur bitor, dhe me një gjëtësi për 110 metre, më konkretisht është primë urë këtu, me vizat të kuqe. Rruga kryesore për lëvizet të tribinës me dimensioni 2 metri i gjatë dhe 110 metri i gjatë. Tribina përbohet me 8 shkallëve me dimensioni 5 m x 4,5 m, me shkallë dihnëse në mes të tribinës me dimensioni 25 m x 25 m, dhe me gjërësi për 10 metri, ku më konkretisht janë to shkallët të cilët i ndihmojnë që të shpërndaj njështë sa më lehet në për tribin për shkallë evakuinës. Gardi me njerë për hekri për gjithësirës e fushës, më konkretisht 110 metre, gardi ka për të marabar të vendosit në gjdo 4 metre nga një profil, 7 me 7, apo që të bëjt shtangimin e gardi, i cilë është të marabar e të bëjt në fit 12 hekër, më konkretisht kjo është gardi.
Спортивни прочитани билетове, значи ние ще трябва да могат да ходим до стадиуми. Парамасата е параблагарит, някакъв бър, пара да се ще да ви е една партийната сарка, кун си пика киче ям, гърмими е веям, шими, дебартия е вео, е си някакъв пара да се ще, пък още е бе, има неща, че не бе евро, бетони, медитичен единизъм е 1 метър куб, да тук още е пара да се ще бе тим, да ми е пеше на много неща е евро, арматур, дяштон, 3 метра, че не кадър е евро, усита тар, Парашият е почта и редът не ми е пити неща на 5 евро. Ку. В тия мотора, като ще ми дадали много да ще пърши. И още да ще има дадали, така да ми е пити на евро. И в календаря да ще упори. В мен. И в календаря да видим цели евро сонде, Уръбте също е така ми само аз обикнища и ми да влияе, само да грубодо арения си на вас, пари не искат етери и фалим да е